këtu bashkë me Zotin Doracaj, drejtorin e përgjithshëm të gjendjes civile, pra Ministrisë së Brendshme, për të mbështetur një proces të domosdoshëm që lidhet me shërbimin për pajisjen me kartat e identitetit për të gjithë shtetasit, të cilve u ka skaduar karta dhe domosdoshmërisht do të duhet të pajisen me një kartë të tillë, aq kjo si një shërbim i domosdoshëm, por njëkohësisht edhe në kuadër të një procesi që do duhet të sigurohet për të siguruar të drejtën për të votuar të gjithë shtetasve. Kjo është domosdoshmëria për cilën ne në fakt bëjmë këtë mesazh sensibilizimi. Unë aplikova sot, më ka skaduar karta identitetit, bëra të mundur që të aplikoj, paraditeve zakonisht ka njerëz, por që akoma jemi në kushtet e funksionimit normal të zyrave të shërbimeve, që do të thotë përballojmë ngarkesën dhe shërbim në mënyrë normale. Për çdo shërbim tjetër që nevojitet, qoftë për shkak të ngarkesës që mund të shtohet, edhe sot ne kemi hapur zyrat, të gjitha zyrat e gjendjes civile, jo vetëm në qytet, por kudo ku shërbehet për të aplikuar, qoftë për dokumente identifikimi, por njëkohësisht edhe për karta të identifikimit. Mesazhi i sotshëm bashkë me Zotin Doracaj është pikrisht ky. Për siguruar që normalisht në ditën e votimeve të mos kemi asnjë shqetësim që lidhet me pamundësinë për të votuar për shkak të kartës identitetit, të drejtohemi më njëherë pranë zyrave të gjendjeve civile, aty ku shërbehet për pajisjen me kartë identiteti, për të bërë të mundur që të pajisemi në kohë pa krijuar vështirësi, dhe kjo do të na sigurojë një proces të domosdoshëm që ne duam ta sigurojmë për të gjithë shtetasit. Sidomos për ata që janë në Shqipëri, qarkullojnë, ekziston mundësia që ta aplikojnë, dhe për këtë zyrat tona janë të hapura gjatë gjithë ditës edhe ditën e shtunë. Kur ka shtim të shërbimit i bie që në çdo njësi administrative mund të aplikojnë qytetarët apo në njësi të caktuara, meqense kjo zyrë gjatë viteve të shkuara ka patur rallë dhe në kohë pandemie, si që jemi sot, mund të jetë një rrezik për përhapje të virusit në shtim të rallë dhe marrjen e emigrantëve për para zgjedhjeve. Ne kemi diskutuar me drejtorinë e gjendjes civile, me drejtorinë e përgjithshme gjendjes civile. Aktualisht ne shërbim dhe ka hapësirë të mjaftueshme biles edhe sportele bosh, për shkak se nuk ka një ngarkesë deri në këto momente. Kuptohet që rralla është një pas një, respektohen masat dhe nga ana tjetër bëhet e mundur që të shërbejmë në kohë. Në momentin që ne do të kemi një ngarkesë që mund të na shtohet për shkak të aplikimeve, ne kemi diskutuar me drejtorinë e përgjithshme të gjendjes civile që të shtojmë përsëri sportelet e aplikimit. Kjo në sajtin e një bashkëpunimi që kemi ne si pushtet vendor me drejtorinë, por njëkohësisht edhe në sajtin e një angazhimi që vetë zyrat e aleatit kanë marrë përsipër për të shërbyer të gjithë shtetasve me infrastrukturë shtesë dhe me njerëz për të bërë të mundur që të aplikojmë dhe të pajisemi të gjithë në kohë. Apeli jonë është i domosdoshëm. Ne duam që të mbështesim një proces të pjesëmarrjes së madhe në procesin e votimit. Prandaj duam të asigurojmë këtë si një të drejtë kushtetuese për të gjithë shtetasit, për ta bërë atë dhe për ta ushtruar këtë të drejtë. Prandaj pikrisht jemi këtu për ta bërë këtë sensibilizim dhe për ta bërë të mundur që ne të jemi në kohë për të shërbyer të gjithëve. Me listat aktualisht ju keni folur për ja keni shprehur shqetësimet tuaja? Në listat zgjedhore, ekstrakti i fundit është i para disa ditëve. Risia është sjell nga printimi i fundit, tashmë po shpallet në të gjitha qendrat e votimit në Shkodër edhe në njësi administrative. Në listat e shpallura dhe në faqen web të Bashkisë Shkodër, por edhe përmes sistemit e-Albania, të gjithë shtetasit mund të verifikojnë nëse i skadon karta apo jo. Ata të cilët e kanë të shënjuar emri në listë me gri, ata do duhet të paraqiten për të aplikuar pranë zyrave të gjendjeve civile, pranë zyrave të aleatit, për të pajisur me kartë identitetit të re, për të aplikuar. Kjo është rrisia e listave të fundit. Ne kemi gjykuar bashkërisht që kjo do ndihmoj procesin e njoftimit, paralajmërimit në kohë, për të bërë të mundur që sa të jetë mundur të ezaurojmë një kërkesë të domosdoshme që kemi për të gjithë qytetarët për t'i siguruar shërbimin për pajisjen me kartë identitetin. Ne vazhdojmë të punojmë me të gjithë sistemin e adresave çdo ditë, që do të thotë janë zyrat e hapura dhe vazhdohet të aplikohet për saktësimin e adresave, është një punë që e bëjmë për ditë. Kjo të do të shohë procesin në fund dhe do të shohë vetëm ditën e zgjedhjeve. Jemi së bashku me kryetaren e Bashkisë Shkodrës,
zonjën Ademi për t'i bërë një thirrje në vim dhe të turit që ne si drejtori, si ministri kemi ndërmarrë në të gjitha bashkitë për t'u bërë një thirrje të gjithë qytetarëve të Shkodrës dhe jo vetëm, të gjithë ata që posedojnë një dokument tashmë të pavlefshëm, të skaduar, të paraqiten pranë zyrave të aplikimit, vetëm pak sekonda për të aplikuar për dokumentin e ri. Jemi këtu dhe do vazhdojmë të jemi deri ditën e fundit, edhe ditëve të shtuna dhe morale të zgjatura. Do jemi gjithashtu për të respektuar dhe atë çfarë ju that pak më parë, edhe në kushtet e pandemisë që jemi dhe distancën fizike, dhe në qoftë se do duhet, do hapim dhe zyra të reja aplikimi, në qoftë se gjithmonë do ketë fluks. Ju siç e shikoni, fluksi është shumë i ulët, ndërkohë që kapacitetet pritëse të ofruara nga Bashkia e Shkodrës, edhe prodhuese nga kompania Lat, janë disa herë më të mëdha. Edhe një herë ju lutem, vetëm pak sekonda, sepse ID karta nuk është thjesht dhe vetëm thjesht dokumenti me anë cilit do shprehni bindjen tuaj më 25 prill, por është dhe çelësi që hap çdo derë për të siguruar shërbime në institucione publike dhe private. Pra një numër sa është i shtetasve shqiptar që u ka skaduar këtë mjet dhe më së shumti janë emigrantët që kanë këtë problem apo edhe shtetasve shqiptar që janë në rrëndë territorit Shqipërisë? Besoj ka qenë një numër i bërë publik për atësa kosh, janë rreth 800.000 shtetas të cilët nuk posedojnë ose posedojnë një dokument të skaduar, të cilët ose për të cilët do bëjmë gjithçka që ata të pajisin me dokumentat e re, me dokumentin e vlefshëm biometrik.